Mërgjimtarit Ramazan Dushi nuk i shkuan pushimet në Adhe ashtu si që planifikoi. Të dielën, a i dhe bashortja e ti u përballën me një situatë jo të mirë. Atyre në afërsi të aeroportit ju vodhën një shumë parash e dokumentet e tyre për udhëtim. Ju më hinë kombi me rregullu gumën, e ku me hekë qantën që e baj këtu me ilaçet mija, me çdo dokument temin, me gjithë shka kum pasë në qantë vogël që e baj këtu në krah, e ku me pja kum dha grusë, shtinë në kerë, e ka shti gruja në kerë qantën, u dalë gruja pe i kerit me këshyur shka jem të bo me gumë, unë ju më konë kombi, e kum një derën kër u cilë brumë, u më shelë të menu që dikush gruja ose kjo Gjermani u shku në kerë me marë diska, më ka ra diska në tokë në atë moment, pe i gjepit e ka marë gruja me shku në kerë me lonë, kër u shku ka këshyur dy qantat mungojnë. Ndonë se në të dyja qantat ndodheshin rreth 1.000 euro, kjo nuk është problemi që Ramazan Dushi ka. Por atë që janë të mbyja të jenë shku, dokumentacioni kësha pas dëshirë, ajë përsen që i ka marë kësha lutë, dhe t'i këthen, s'po më interesa kusha. Pas kësaj ngjarje, Dushi ka një porosi për mërgjimtarët e tjerë. Kur të vinin pushime, e keni po tabela shkun mirë se vinin në Kosovë, edhe shumë i knosin mjë më kurte shatë tabele, po disa prej tyne e kishin që tabel mirë se vinin për me na plaskit, runëm, shini kjeret, runi gjepa të manë. Ndërkaq, pavarësish kësaj, a i thot se sa po të sistemohet me dokumentet e nevojshme, do të vazhdoj udhëtimin e tij drejt Shqipërisë. Për këtë rast, policia ka një uri, ndërsa deri të mërkurën pas dite, asnjë i dyshuar nuk është identifikuar. Zyrtar nga stacioni policor i Fush Kosovës po huan se kanë pranuar rastin dhe se së shpejti do fillojnë hetimet, mirë po ata nuk pranuan të intervistohen nga televizioni. Rastet si kjo janë më të shpeshta gjatë sezonit të verës, me që në Kosovë ka numër të madh të mërgjimtarve.